Marveshja politike për reformën zgjedhore në fillim të javës së ardhshme do dorëzohet si draft ligj në kuvent. Prej ditësh ekspertët e kontraktuar nga OSBE po shkruajnë ligjin e ri zgjedhor, ndërsa kanë hasur vështirësitë të teknikës legjislative. Burimet nga Këshilli Politik i thanë Radio Televizionit Ora se puna për përkthimin e marveshjes së amendamenteve konkrete ka qenë intensive dhe e vështirë, kryesisht në përfshirjen e teknologjisë në kod. Detajimi për mënyrën se si do të funksionojë KQZ-ja e re, por edhe parashikimi në ligj për mënyrën se si do të funksionojë administrata zgjedhore. Marveshja parashikon dy përbërje të administratës. Në zgjedhjet e ardhshme administrata do të jetë politike, ndërsa në të ardhmen pjesërisht e depolitizuar. Një çështje tjetër që ka sjell vështirësi është futja e opozitës në sistem pas djegjes së mandateve. Konkretisht, komisionet zonale të administrimit të zgjedhjeve përbëhen nga 7 anëtarë, ndërsa ndahen mes. Dy anëtarë propozohen nga partia kryesore e shumicës parlamentare, dy anëtarë propozohen nga partia kryesore e opozitës parlamentare, një anëtar propozohet nga partia e dytë e shumicës parlamentare dhe një anëtar propozohet nga partia e dytë e opozitës parlamentare. Në rast se nuk arrihet barazbeshimi politik, sipas kësaj shkronje, grupi përkatës kompensohet me kandidaturat e partisë kryesore deri në barazbeshimin politik shumicë-opozit. Në kushtet aktuale, Partia Demokratike dhe aleatët e saj nuk përfaqësohen në këtë komisione, ndërsa ekspertëve ju ka lindur detyra që të gjejnë një zgjidhje ligjore që do të parashikohet në kodin e ri si dispozit kalimtare. Ky proces nuk ka qenë i lehtë për palët, çka ka sjellë që puna për përkthimin e marrëveshjes politike në draft ligjor të marrë disa ditë. Debate dhe paqartësi ka dhe mbi një draft të ri të opozitës parlamentare, e cila jo vetëm kërkon ndryshim sistemi, por edhe të heqjes së koalicioneve parazgjedhore. Partia Demokratike është e prerë kundër këtij propozimi, ndërsa thotë se majoranca, pasi tentoi të vithte zgjedhjet me njerëz politik, sot po kërkon të mos lejojë që opozita të jetë bashkuar.